Më shumë se 5.000 bim kanabisin janë azësuar nga policia në Lezhë, Elbasan dhe Shkodër në kuadër të operacionit Territori Pastër. Në mirëdit në pyllin e fshatit Gëzish, nga kërkimet e territorit me dronë, u gjet një hapësirë që ishte përshtatur për kultivimin e bimve narkotike, ndërsa u vu në pranga 35-vjeçari Marin Glengjeta dhe u shpall në kërkim vëllai i tij. Gjithashtu, për këtë rast, nisi procedimin e gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi detyrës për kryetarin e fshatit dhe për një 65-vjeçar tjetër, specialist pyesh për zonën e Gëzishit. Në kurbi në territorin e fshatit Vinjoll, rreth 300 bim narkotike kanabis u azisuan me antëdjegjes. Për këtë rast, nisi procedimin e gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi detyrës për kryetarin e fshatit dhe inspektorin e pyjeve të zonës. Ndërsa në Shal, Pult, Postrip dhe Etemal të Shkodrës u gjetën më shumë se 4.000 bim kanabisi. Edhe në Elbasan u zbuluan parcela me kanabis në fshatin Bodin, ku arrestuan një 44-vjeçar dhe u procedua penalisht kryetari i fshatit për shpërdorim detyre. Ndërkohë, policia vjen punën për identifikimin dhe kapjen autorëve të tjerë të kultivimit të bimve narkotike.